femine ndeshen më të rëndësishme të kampionatit të futbollit gjerman. Grunwald deri tani ka 3 fitore dhe 1 barazim, një ecuri shumë e mirë. Skuadra e shtëpisë është e pathyeshme a Rotbull, edhe ajo ka një start shumë të mirë, 4 fitore rradhazi. Asnjë nga dy skuadrat nuk e dëshiron ta humbas këtë ndeshje. Si po prisa të luaj në këtë ndeshje. Le t'i tregojmë kush jemi këtyre fillestarëve, ti mbushim me gola. A je dakord Benji? Ha? Përgatitu Benji, më në fund erdhëm në larjen e borxheve. Nuk do të më mundësh, Schneider. Loja filloi. Shikoni, Schneider e mban topin me këmbën dhe drejtohet për nga porta kundërshtare. Shpejtësie, Schneider shmang kundërshtarin me një lëvizje të shpejt. Tani ndodhet për balë portierit Benji. Përgatitu Benji, kjo është vetëm sa për nxemje. Benji është pozicionuar mirë. Është imja. Benji hidhet dhe e pret duke treguar me njerë vlerat e ti. Mendo se do të më bësh gol me gjuajtet të dopta si këto? Mos më bëj për të qeshur. Duhet një tjetër më e fortë. Ndërkohë do fitojmë ne. Benji kthen topin në lojë. Trajektoria është e lartë. Topi është i shpejtë dhe arrin deri në zonën e Rotbull. Mbrojtja bëhet gati dhe mbyll të gjitha hapësirat e kundërshtarit. Një moment. Kemi një lëvizje të shpejtë tek numri 5, Kalc. I cili është i lirë, a i afrohet me rezik shmërit portës kundërshtare. Si gjes kalcin! Një numër i jashtë zakonshëm i kalc duke për një heli akrobatike. Është rasti im, nuk mund të dështoj. Dhe shënon gol! Jepi! Goli parë është i Grunwald. Ja dola! Sa të zot janë, skema ka funksionuar. Helman Kalc u çlirua duke habitur kundërshtarët. Fal rikthimit të saktë të topit nga Benji, bardhë dhe jeshilët janë në avantazh. Ku i dihet, një portier kaq i aftë si ky i ri japonez mund të jetë dhe një pasues i shkëlqyer. Skema e sulmit të Grunwald ka habitur Rotbull, të cilët tani janë në disavantazh. Të shohim si do të përgjigjet. Nuk e di nëse e ke kuptuar që e kam seriozisht, Schneider. Ishte një gabim im. Duhet ta godisja topin më fort. Nuk jam futur akoma në lojë. Por nuk ka problem, sapo kemi filluar. Ishte një gol që erdhi nga një gabim i joni, por do të shërbej për të na nxitur. Bën mirë mos ta ndrosh, Benji. Unë nuk do të lë të marrësh frymë derisa ndeshja të ketë mbaruar. E ke të kotë, nuk do të shënosh. Po shohim një seri gjuajtjesh nga ana e Rotbull. Porta e Benji Price është në presion. Me sa duket goli im i zgjoj nga gjumbi. Dukeshi si kukulla të përgjumbura. Për Benji Price është dita e tij me fat. Nga çdo drejtim që i vjen topi ai e bllokon atë. Do të jetë vështirë për Rotbull. Askush nuk do të arrijë të mos shënoj gol. Je i fortë Benji, por mua nuk më bën përshtypje. Do të bëj gol herët avon. Bas, nalo, jeti! Parasimi bukur i shoh, Schneider shkon për para drejt portës së mbrojtur nga Benji. Në qoftë se nuk do të shënon dhe do të ishte një humbje madhe për të. Një gol do të jetë një rjedh tjetër ndeshjes. Kalc ndërhyn tek topi. Fal ndërhyrjes së tij, Schneider nuk vazhdon dot aksionin. Ndërhyri para meje. Grunwald nisët në kundërsul. Por asistojmë në një lojë vërtet shumë të bukur. Sot do t'jem anti-jot. Pasi të shënova një gol, do të rri nga pas për të gjithë pjesën tjetër të ndeshjes. Do të të ndjekë si një hije.
Goleador i Kals Markon Schneiderin. Vendimi i trajnerit të Grumbaldit në abit, por me gjitha të shojmë. Nuk mund të besoj. Si mundet një lojtar si puna jote të vërë në shenjes të një si puna ime? Nuk do t'isha ka qiqet. Luajmë të dy për vëndin e parë. Dhe mua nuk po pëlqen t'i jemi dyti. Këta e di mirë, kur luanim bashkë në junore, si ishe i fundit që dorëzoheshe. Jemi bërë për sëri kampiona. Po, besoj sa asnjë skuadër nuk na mund dot më. Ta siguroj, dhe kur të luajmë në kampionatin me profesionist, do të jemi akoma më të fort. Po. Në qoftë se ne të tre luajmë së bashku, asnjë nuk do të na mund dot. Benji, pse nuk merr në shtetësinë gjermane? Kështu do të mund të luajmë së bashku edhe në kombëtare. Ide e mirë. Gjermania do të ishte pamposhur me ty në port. Kjo nuk do të mund të ndodhë kur. Si? Përse jo? Para se të largoheshim nga Japonia, unë dhe shoku im u betuam që nuk do të lirim kur bluzën e kombëtarës, se me të ne do të fitonim kupën e botës. Më falë që po qesh, por kur nuk kam dëgjuar një absurditet të tillë. Si mendoni ta fitoni kupën e botës kur nuk keni kaluar as fazën para eliminator? Sigurisht. Por sikur ta njihnit atë djalë, nuk do të mendoni që objektivi jon është një ëndër e paralizueshme. Vërtet thua? Dhe për kë bëhet fjalë? Është miku im më i mirë. E di që shumë shpejt do dëgjoni të flitet për të. Është një kampion i madh. Quhet Oliver Harton. Ka kaluar shumë kohë tashmë. Gjërat kanë ndryshuar. Fal kampionëve si Oli dhe Benji, Japonia ka një realitet futbollistik të rëndësishëm. Asgjë nuk është e pamundur për ta. E vërtet. Ne të dy luajmë për kombëtaren gjermane. Por sot jemi kundërshtar Schneider. Kals. Po. Duke folur për të shkuar në tonë, të shpërqëndrovat e kështu të largova nga porta. Çfarë? Duhet sa pranosh jam dinak. Apo jo, Kals? Ti me ndonë se unë nuk e di? Të njohë mirë tashmë, Schneider. Levi Rodburgut ecën me topin në këmbë. Levin! Provo të bësh një pasim të gjatë. Çfarë? Kjo është për ty, Schneider! Levi bën një pasim të bukur. Schneider dhe Kals janë krah për krah. Sa naiv që je, nuk të kujtohet që një nga vlerat e mia më të mira është shpejtësia. Do ta kap unë. I martë e mira. Më vjen shumë keq, Kals. Tashmë jam unë më i shpejtë se ty. Jam stërvitur për një kohë shumë të gjatë dhe tashmë jam më i shpejtë se era. E vurare. Meru ti me të Benji, unë nuk po ja të ndonë. Shajder vraponi pa shqetsuar drejt portës e Grumbal. Kals nuk përin të kapi. Gjuaj e Schneider. Është një rast i mirë. Fat topi është në të majtë. Nuk është këmba ti e preferuar. Jam stërvitur shumë për këmbën ti me të majtë. Dhe kjo është rast i më i mirë për ta provuar pa frikë. Do të kapë. Godin jashtë shumë e fort. E martë e mirë. Benji është në trajektorin e vetë, për godin jashtë shumë e fort dhe i nuk përin të blokoj topin. Mund t'ja dalë, mund t'a fusë topin brënda në rjetë. Do të bëjt gollin e barazimit. Qfar? Qfar spektakli, Benji e priti topin. Show mundua me t'i gjitha mënyrat për të shënuar, por portieri i Grumbald ishte i pakalueshëm. Arbitri e ndaloi lojën. Benji! Si e? Mos u vrave gjë? Rri i qetë. Çdo gjë shkon shumë mirë, Kals. Jam përplasur me shtyllën qindra herë. Tashmë jam mësuar me këtë, më beso. Një tjetër fritje e madhe. Benji e mban të paprekur portën e tij. Ky djalë është një talent i vërtet. Nuk mendoj se ekzageroj kur them se shumë shpejt e gjithë bota do të flasë për të. Edhe një herë tjetër Benji na ka habitur. Ja dhe fishkëllima e bilbilit. Arbitri i dërgon të gjithë në dhomat e zhveshjes. Skuadra mikpritse ka pësuar një gol. Pavarësisht se janë të parët në klasifikim, skuadra e Rodburgut nuk po paraqit një formë të mirë. Pjesa e dytë do të jetë mbushur plot me emocion. E çuditshme që Schneider është i qetë. Duhet ta kem në shënjesë. Nga një lojtar i tillë duhet të presësh gjithçka. Benji bëri një punë të shkëlqyer. Ka pritur goditje të forta. Pozicionohet në mënyrë shumë të mirë, por më duket se e di se si do t'ja bëj një gol.
Ja dhe lojtarët e të dyja skuadrave po bëjnë hyrjen e tyre në fushë për të filluar pjesën e dytë. Hë? Duken shumë të relaksuar, është e çuditshme sepse po humbin. Po çfarë po bëjmë? Kam dyshuar të ki. Me të shkurtra, duke e mbajtur skuadrën në lëvizje. Duke luajtur në këtë mënyrë, me siguri do të bëjmë një gol. Përgatitu, Benji. Loja është me ritëm shumë të ngadalë. Grunwald duket në vështirësi. Portieri është i shpërqendruar. Do të shënoj gol. E morte mira. Dhe Benji bën një tjetër mrekulli duke devijuar godinën e shoh. Rodburg është në sulm. Të gjithë lojtarët janë në zonën e rreptësisë dhe përpiqen të bëjnë gol. Çfarë ke ndërmend të bësh kështu? Mendon se duke më qëndruar nga pas dhe rreziqet për portën tënde kanë mbaruar? Shokët e mi janë po aq të rrezikshëm. Mbyllë gojën ti. Guarit të kaloi mbrojtja. E martë mirë. Levin është gati për të hedhur topin në qendër. E pason bravo. Shoh po vjen nga ansoria. Vini hapësirat. Shoh bën gati të djathtë. Do të ndaloj. Akoma një ndryshim loje. Topi i pasohet Schneider, i cili është komplet i lirë. E martë mirë. Jepi kështu. Brojtja e Grunwald po dorëzohet. Dhe është gol, gol! Schneider realizon golin e barazimit. Mos u dëshpëro, Benji. Nuk është fajit. Asnjë portier nuk mund të kap dot një gjuajtje të tillë. Më vjen keq, Benji. Nuk po kuptoja më asgjë. Nuk e ruajta Schneiderin ashtu siç duhet. Qetësohuni, djema, nuk është asgjë. Kemi akoma shumë kohë për të fituar këtë ndeshje. Ata shënuan sepse ne u shpërqendruam. Çojeni topin në qendër dhe fillojmë të luajmë tani. Ke të drejt, Benji. Oli, do të kishe thënë të njëjtën gjë nëse ti do të ishe këtu. Vini re, trajneri Grunwald bën dy zëvendësime. Ha? Çfarë? Zëvendësimi u krye. Është e çuditshme, lojtarët po mbrojnë vetëm Shaw dhe Levin. Schneider lihet i lirë. Kjo lëvizje mund të jetë shumë e rrezikshme. Grunwald të rigjet në mbrojtje duke pritur kundër sulmin. E martë e mira, e kënaqemi me një barazim. Nuk mund të dorëzohemi, duhet të fitojmë. Mbrojtja e ashpër e Grunwaldit po ndalon lëvizjet e shpejta të lojtarëve të Rodburgut. Forca ma hit në lartësi, ne do të fitojmë këtë ndeshje. Ku mendon të shkosh? Nga këtu nuk kalohet. Po, nuk do të arrish të më qëndrosh nga pas. Vërtet? Benji krushton. Një ndërhyrje shumë e mirë nga ky portier i jashtëzakonshëm. Një lojtari Grunwaldit e heq topin duke larguar kështu rrezikun. Po si mund të luhet në këtë mënyrë? Nuk e prisja një sjellje të tillë nga ju. Rrezikshmëria është shumë e lartë, por ju nuk mund të mbroheni kurrë në këtë mënyrë pa kaluar asnjëherë mesin e fushës. Jeni një skuadër me 11 frikacak. Kaç çfarë bën? Ti kujdes, Schneider. Të këshilloj mos na quash kurrë më frikacak. Ne luajmë si të duam. Nuk je ti ai që vendos si të luajmë ne. Nuk je trajneri ynë. Po, kaç tani? Nuk ndaloj, jo. Schneider, dëgjoj këtu ti fëmijë i llastuar. Kujton se je një lojtar i madh, por je një hiç. Kjo sjellje jote as e klasës së parë më nevrikos. Nuk respekton asnjë. Je mendje mall, Schneider. Qetësohu, kaç tani? Është vetëm një provokim. Mos bler në kurthin e ti. Arbitri përjashton kaç.
Deshja për të mbaron këtu. Më lërë të shkoj tani, Benji. Jam një budallak, gabova. Po përse e bërë? E donim futbolin. Rrini në fush deri vonë. Asgjë nuk na ndante dot. Kemi kaluar ditë të paharrueshme, gjithmonë së bashku, ne dhe topi. Nuk na interesonte asgjë tjetër. Kjo që ndodhi sot duhet të harrohet më njëherë. Në emër të miqësisë tonë të vjetër. Të dyja skuadrat po luajnë për vendin e parë në klasifikim dhe pak minuta na ndajnë nga fundi i lojës. U tregova një idiot, Benji. E humba fare dhe e lash skuadrën me 10 lojtarë. Mos keni frikë, djema! Edhe me 10 lojtarë ne mund të arrim të fitojmë lojën! Kemi hyrë tashmë në minutat shtesë. Gjyqtari ka dhënë 2 minuta shtesë. Grunwald është e gjitha në mbrojtje. Schneider është në zotrim të topit. Ka mundësi të provoj një goditje nga jashtë zonës. Do të shënoj që nga jashtë zonës. Do të tregoj që jam sulmuesi më i mirë në botë. Dua të fitoj këtë ndeshje. Schneider, rrugët tona u ndanë. Secili ndjek ëndrrën e vet. Por një gjë e kemi të përbashkët. Që të dyve nga pëlqen të luajnë futbol. Benji e blokon topi në top. Schneider nuk arriti të beson syve. Forza, djema! Topi hidhet përsëri në loj. Kjo duket sikur është një skene përsëritur. Nuk është e rastësishme. Në këtë mënyrë u bë dhe goli i parë. Arbitri jep një goditje dënimi. Skuadra mike ka një mundësi shumë të mirë. Të shohim nëse do të shfrytëzohet siç duhet. Barikada e Rodburg është shumë e fortë. Çfarë? Çfarë po bën? Hapuni! Mesa duket Bergi tenton që të gjuaj. Portieri atur nga Japonia nuk resht kursën abituri. Nuk më pëlqejnë barazime. Ju urrej. Kemi ardhur këtu për të mundur Rodburg. Nuk mund të dështojmë në këtë mundësi. Do të shënoj gol dhe do të fitojmë. Jepi! Ha! Ujo, Benji, rikthe u pozicionin tonë. Shoj këthen topin. Schneider niset në kundër cull. Benji e kalën portën komplet poshtë. E martë e mira! Na! Schneider i afrohet topit! Na! Na! Dhe bët një goditje shumë të fort! Nuk mund të shënoj! Do të ka! Dhe shkoll! Gol! Benji Price nuk i adoli. Goditja e Schneider përfundoi në rjet. Rodburg kaloi në avantazh. Dhe ja, fishkëllima e fundit e Bibilit. Loja përfundoi. Tifozët janë në delir. Lojtarët e Rodburg festojnë fitoren. Janë kampion. Pal Schneider çoi në shtëpi trofeun. Bërit pa mundurën. I dha kuraj o shok dhe deri në fund. Është një kampion i vërtet, e admiroj. Gjithmonë e kam admiruar. Eja, Schneider, le t'ikim tani. Nuk duhet të ndihesh në faj, Benji. Doja dalim, doja shosh. Nuk vjen keq, vërtet, djema. Kështu është ai, e njoh mirë. Benji e la portën për të provuar gjithçka. Schneider përfitoi dhe shënoi golin e fitores.
Kështu është kur në fush janë dy kampion të tillë. Spektakli është i sigurt. Çfarë ndeshje, çfarë ndeshje, çfarë emocioni. Do takohemi përsëri, Schneider. Do ta marr fitoren. Midis nesh nuk mund të përfundoj në këtë mënyrë.